Komuna e Rahovecit në kohë rekorde ka arritur të realizoj planin vjetor të të hyrave vetanake për vitin 2024. Këtë vit, qytetarët e kësaj komune kanë përmbushur obligimet e tyre, duke kontribuar kështu në inkasimin e të hyrave, duke kaluar edhe shifrën e planifikuar për vitin 2023. Komuna e Rahovecit synon që për vitin 2024 të arri shumën e të hyrave prej 2 milion euro. Drejtori për buxhet dhe financa i komunës së Rahovecit, Afrim Limani, tha se performanca e mire tatim paguesve të kësaj komune kanë bërritur kohë rekord në përmbushjen e të hyrave vetanake për komunën. Kjo është performancë e mirë që kjo s'ka ndodhur asnjëherë deri më tash në komunën Rahovecit. Unë për këto e falenderoj shumë qytetarët e komunës së Rahovecit, të cilët kanë kontribuar me krijuar, do thotë, obligime ndaj tatimit pronë, certifikatet të ndryshme, lejon ndërtimor, do thotë, në përgjithësi të taksat komunale. Po me theksë të veçantë i falenderoj, do thotë, për këshlyen ose krijimin e obligimeve veta ndaj tatimit pronë, sepse tatimin pronë, do thotë, përmban diku 60% të të hyrave vetanake të komunës. Pa përfundu muaj i korrik, komuna Rahovecit ka arritur që me realizu planin e të hyra vetanake, do thotë, për vitin 2024, që në total janë prej 1.445.000. Do thotë, në dispozicioni kemi edhe 4 muaj të plotë. Qytetarët të komunës Rahovecit ka qenë, do thotë, të gatshëm edhe herë tjera, mirë po këtë vetë unë e shoh një ndërgjësim edhe vëdësim të lartë të tyne dhe do thotë kanë pagu tatimin pronë. Limani tha se shpreson që edhe viteve të tjera të qëndroj vullneti njëjtë nga qytetarët dhe në këtë mënyrë do të rritet edhe inkasimi të hyrave të komunës. Unë shpresoj edhe besoj që në të ardhmen do thotë viteve tjera ka me qenë edhe ma mirë, duke po do thotë këtë vullnet ga dishmëri të qytetarëve. Mirë po, edhe përgatitja për anën e tona në mënyrë që do thotë të rritet inkasimi. Shpresoj që për çdo vit e tutje kemi qenë edhe më mirë inkasim. Ai tha se projektet komunale varen nga pagesat e tatimeve në pronë. Realisht kjo akoma nuk ka ndikuar, mirë po do të ndikojë nëse eventualisht do thotë zbatohet ky ligj, sepse komuna Rahovecit do thotë ndikimi negativ i këtij ligji për komunën Rahovecit. Në total on dikon prej 651.000 euro. Tash duke ditur që një pjesë e madhe e planifikimit buxhetit për vitin 2024 janë edhe nga hyrat vetanake, do thotë dikon e kemi 1.600.000 euro, mirë po efekti negativ do thotë është 651.000 euro. Sipas ligjit të financave publike dhe përgjegjësive, do thotë ndarja e buxhetit për subvencione i takon do thotë nga kjo kategori, do thot, nga tyrën dhe tanoke. Edhe, sigurisht që ka me reflektu, jashtëzakonisht negativisht, atër e pastaj tjetër është, do thot, në pamundësi të realizimit të disa projekte kapitale të cëtë jënë të planifikone nga tyrën dhe tanoke, po unë shpresoj që, do thot, kushtetuesja do ta merë një vendim të drejt në favor të komunës, sepse, para prakisht e dini edhe ju që më thotë komunat forës që janë konsultu për këtë vendim të Ministrisë e Financës. Po natyrisht edhe na jemi në dobi të qytetarë, do thotë në favor të qytetarë, mi u mundësu, do thotë kjo një lecim, mirë po nëse qeveria vendosë mi falë, do thotë obligime qytetarë që absolutisht edhe komuna është në favor, mirë po Ministria duhet të arëmbësoj pjesën e bugjetit, do thot aton që ka kriju, do thot rezultat, efekt negativ.